Ndoshta do të rikthehemi edhe një herë në bisedë se si mund të përmirësohet, se kjo është pikpyetja që ngriti dhe zoti Rama, skema e pensioneve që dukshëm është në vështirësi. Premtoj edhe një herë rritje tjetër të pensioneve pas asaj që hyri në fuqi në 1 tetor. Përsëri premtime elektorale, e mendoni? Unë mendoj janë premtime elektorale sepse nuk kanë të bëjnë me rritjen. Kjo si terminologji nuk duhet përdorur. Kjo është indeksi. Ka bërë indeksimin, bile edhe kjo në ndjesin e qytetarve, nuk i përgjigje dhe rritjes së çmimeve. Pa. Bile arin deri këtu sa i statë të filloj të falsifikoj ose të ndryshoj të dhenat, është fatkeqësi kjo. Sepse në një anë ose në një tjetër, çdo punonjës i administratës ka njerëzit e vetë. Në pensione, me kempe, pa. Dhe më dhe duhet të shikojnë edhe në anën umane. Më leoni se jemi në limite, por me shumë dëshirë një moment tjetër do të ndajmë përsëri të njëjtën bisedë, do të rikthehemi. Pensionistët kërkuan dje trefishim të pensioneve në masën që e kanë aktualisht. E pamundur? Unë kërkesat gjithmonë i shikoj të ligjshme, sepse qytetarët kërkojnë dhe kërkesën e bëjnë ndaj qeverisë nga ajo që duhet i shërbej. Nëse duhet të jetë tre fish, dy fishe gjysmë, 2.7 apo tjetër, po kjo gjendje nuk duhet të ekzistojë. Kjo njëra është e sigurt. Minimumi që ka çdo vend e ka pagën minimale pjestim për 2. Po më shumë se kjo, jo eksakt me 2. Ne pagën minimale kemi 40.000 lekë. Pa. Dhe vetëm me këtë pa hyrë në të dhënat e tjera, pension më të vogël se 20.000 lekë nuk duhet të ketë. Minimumi me këtë. Po të marrim, pastaj të analizojmë mbi bazën e asaj që quhet minimumi jetik, sepse ai duhet jetoj. Vjen në një moshë, si ka kontribuar, si s'ka kontribuar, ai ato shërbimet ndaj medikamenteve që përdor në shumicë pensionisti, ose edhe ato që konsumon në jetën e përditshme, do t'i konsumojë, pavarësisht, atëre cilat janë në rrugët, do t'i mbajmë prapë fëmijët, ne duhet të trajtojmë pensionistët si njerëz që kanë kontribuar në një periudhë të kaluar dhe kemi detyrim si shoqëri për t'ia dhënë, ashtu sikurse këta që paguajnë sot do ta kenë pastaj të hapur derën për të marrë një pension shumë më të mirë nga brezat që do të vinë.